Në ditën e 5 majt, Aleanca Kuqezi ka vendosur të ringjallë kujtesën historike, duke vizituar shtëpinë e dëshmorit të kombit Musa Fratari. Drejtues të Aleancës Kuqezi u dhuruan familjarëve të dëshmorit në mënyrë simbolike, flamurin Kuqezi, ndërsa kërkuan bashkëpunimin e tyre për t'i thënë jo regjistrimit të popullsisë mbi baza etnike e fetare. Përfaqësuesi i kësaj lëvizje Nuri Dragoj, tha se zgjodhën të nderojnë dëshmorët, veprën e tyre dhe se firmosja e peticionit kundër regjistrimit të popullsisë bëhet për të mbrojtur çështjen kombëtare. Ne jemi të ndërgjeshëm se një komb që nuk kujton terrenet, një komb që shuan kujtesën historike, është i destinuar të shuhet. Prandaj Aleanca Kuqezi ka marrë një ndër detyrat e saj që të ringjalli. Të afërm të dëshmorit kanë firmosur peticionin, ndërsa njëri prej tyre, Zigur Kame, u shpreh se prej vitesh kjo familje nuk kujtohej më në ditën e 5 majit. Kanë lemëruar do vinë në vinë. Arsye nuk e kam kërkuar, po më mendë marrë të vizitit. Pa në ju të latë, ju falenderoj më shumë. Shumë unë deklaroj që jam Amerikanë. Pra në Amerika ma, bjerë të nësuj që mu këtë punë. Pra unë firmë në edhe tani, s'ka problem për atë punë. Aleanca Kuqezi ka nisur në të gjithë vendin fushatën për të nënshkruar peticionin kundër regjistrimit të popullsisë në baza etnike dhe fetare. Nëpërmjet këtij peticioni kërkohet ndryshimi i ligjit të gjendjes civile që favorizon ndërimin e kombësisë dhe gjithashtu të shpallet i pavlefshëm formularive deklarimit të popullsisë mbi baza etnike dhe fetare.